Varri monumentali arkitektit dhe piktorit të malë shqiptar Kolid Romeno është shëndruar në një motiv turpi për Ministrinë e Kulturës. Kjo ministri restauroi varri në një për i personaliteteve më quara të artit shqiptar, vetëm një vit më parë. Sot shiet qartë, nivelli mjeran i punimeve janë të qartat të qarat dhe thyrjet të cilat nuk lehen hi e dyshimesh bi cilësin e restaurimit me të cilën ministrija u krenua vetëm një vit më parë. Diqka është e sigurt, se po të mund të rinë gjallë e vetëm për pak minuta, arkitekti i Dromeno do i vinte tur për këtë shëmë të i restaurimi, i cili ra në duar të njerëzve të pa përgjithshëm, institucionalisht dhe me munges totale të kriterit të restaurimit. Forumi për mbrojtjen e trashigimis kulturore, i cili që në kryet të herës, reagoj duke thënë se restaurimi kishtë të bërë që varit historik të humbiste identiteti duke në gjarë me një parafabrikat, gipsi, ndërsa tani kanë shumë për të reaguar pasi përveç identitetit të humbur, varit kërifeot të malë shqiptar rezikon të shkërmoqet pa kaluar akoma një vit në restaurimi.